Përshëndetit gjithve, e thjesht dhe jetë receta e ditës së sotme dhe ekonomike. Do përgatisim një pilaf të mbushur plot me perime. Kam përgati pak më parë të gjithë përbërësit, pa unë përko filloj me njerë nga puna. Fillojmë të grim perimet. Edhe orizin e kam përgati në filxhant e çajit, filloj me qepën. Grim një qep, mundohemi ta grim në pjesë të vogla, bashk me qepën bashkojmë edhe një deg me selino. I vendosim në tenxhere duke i shtuar pak kryp, 50 ml vaj ulliri dhe direkt në zjarr. Si e keni vënë re, unë gjithmonë punoj në kavurtisjen e të gjitha perimeve duke i vendosur edhe kapakun sipër. Ndërkohë që qepa skuqet në zjarr, merremi me prerjen e perimeve të tjera. Ktu kemi 3 karrota, nuk janë shumë të mëdha. Nëse do ishin nga ato karrotat e mëdha, atëherë do përdorja vetëm 2 karrota. Karrotat tashmë janë gati. Presim edhe 2 speca, cilat i kam pastruar nga pjesa fundore dhe nga pjesa e brendshme e farave. I presim edhe specat në kubik. Kjo është një recetë pilafi që nuk dështon asnjëherë. I kemi gati, edhe qepa me selino në zjarr janë zbutur, shtojmë karotat edhe specat. Një filxhan të çajit me bizele. Natyrisht janë bizele frigoriferi të ngrira. I bëjmë një përzierje duke i shtuar pak kryp. Dhe sërish do t'i vendosim kapakun për t'u kaurtisur. Në këtë mënyrë perimet edhe zbuten. Kalshuar nga lëngjet e tyre perimet dhe kanë marrë një farë zbutjeje. I vendosim sërish kapakun, gjithmonë në orizin e laj në ujë të pollshëm. Në videon e sotme po e demonstroj. E laj deri në atë pikë sa mos të dalin më ujë i bardhë poshtë sitës. Pasi e kemi lënë orizin të kulloj, e bashkojmë në tenxhere me perimet e tjera. I japim një kaurtisje të lehtë edhe orizit. Do t'i shtoj një luk me koncentrat fiqi. Nëse nuk e keni plur, atëherë fare mirë mund të thërmoni ato supat e pulës që përdorim ne zakonisht. I shtoj një luk të çajit me kryp, i grim piper të zi dhe do t'i mbuloj me 5 filxhan me ujë të nxehtë. Shtuam 2 filxhan me oriz dhe ujë gjithmonë un pilafit i shtoj më shumë se raporti 2:1. Më pëlqen të jetë pak i zier. Pes filxhan janë mjaftueshëm, në fund fare i shtojmë një miks me erza dhe do ta lëm të zihej deri në momentin sa të thithin ujin plotësisht. Diku te 20 minuta orizi bëhet gati. Në këtë moment e fikim zjarin dhe e lëm të pushoj për 10 minuta. Shikoni sa i shkrifët që duket ky pilaf. E lëm të pushoj dhe më parë e shërbejmë të ngrohtë të ngrohtë. E vendosim në pjata, mund t'i japim edhe formën e ndonjë tasi, pasi pilafi gjithmonë e ruan formën, por unë po e bën në formë të shrekut. Duke i shtuar pak djath kashkavall të grirë sipër dhe dreka gati. Nëse doni mund ta shoqëroni me një kotkos. Dhe ku ka më mirë, një drekë shpejt, drekë ekonomike, sigurisht
e shëndetshme dhe shumë e shijshme. Të dashur miq, kjo ishte edhe receta e ditës së sotme. Ju falenderoj që më ndiqni.